Fatmir Lima i sërishu paraqet në bankën e të akuzuarit për krime lufte. Në gjykatën themelore të Gjakovës, aty u ledzua akt akuza e cila rëndon për dy vrasje të civilve në Malishev. 4 pjestar të UÇK-s të maskuar dhe të armatosur, deri më tani të pa identifikuar. Rreth orës 13, kanë ardhur në fshatin Bellanic, në veturën goj, gjyrë krem, pa targa, kanë hyrë në shitorën Meti, ku ishte tani Indjeri Selman Binishi. E kanë goditur me grosht në kokë, e kanë djerë nga shitorja, dhe e kanë futur në bagajin e veturës. Fatmir Lima u shpres se nuk e pranon fajsin duke theksuar se kjo akt akuzë është shpifje ndaj tij. Natyrisht nuk e pranoj fajsin, unë mendoj që kjo akt akuzë tërsisht është shpifur, e motivuar, e stimuluar, për qëllimin e që besoj gjatë gjykimit të tij. Natyrisht shpresoj që të zbatohet mirë motivi i kësaj maskarade që e bën vetë. Në akt akuz mes tjera shtuhet se Fatmir Lima i gjatë luftës në Kosovë si komandant ushtarak i brigadës 121, ka shkelur rënd konventën e Gjenevës, duke mos ndërmar masat të nevojshme brenda kompetencave komanduese për të parandaluar vrasjen e Ramiz Hoxhës nga fshati Bellinc dhe Selman Binishit nga fshati Banj, tha prokurorja Hajdari. Ajo më tutje tha se Lima i nuk u angazhua as për zbardhjen e këtyre dy vrasjeve. Nga ana tjetër, avokati mbrojtës i Limajt, Tahir Recaj, kontestoi përgjegjësinë komanduese të Limajt për vrasjen në Malishev. Zoti Limaj akuzohet për përgjegjësi komanduese, mirë po në akt akuz nuk i dhon arsye lidhur me asnjërin nga ato karakteristika që e karakterizojnë në përgjegjësinë komanduese, që është kontrolli efektiv mbi një territor të caktuar, kontrolli efektiv mbi varësit e vetë. Fakti që zoti Limave e ka ditë para se me ndodhë vrasja të këtyre, nuk i ka ditë atë, pastaj nuk ka qenë përgjegjësi në asnjë mënyrë zoti Limave që të ndërmarrë masa për zbulimin eventual të kryesës, sepse kjo ka qenë përgjegjësi e shtabit përgjegjshëm. Akt akuza për krime lufte ndaj Fatmir Limës u ngrit nga Prokuroria Speciale në tetor të vitit 2016.